Dhe ky djali, një nga më të fortë. Ky ishte rrotkari krejt, shok. Ti do t'ja fus të pluma tu më. Kashanqy, kashanqy, kashanqy. Ti do t'ja fus. Ape kamën, o vllai, ape kamën. o. Po, Po unë mora seriozisht ti o vlla, ti e vje për të tallë tu apo fol seriozisht është? O shok, E, ke tallti. Me Mos rëp e- shtëpie mos e ti sa- fus një nuk kurseja në gjoba. E, më gjohe, o tim. Se kishe fol keq dje për mua. Ky Po është dental telefoni rom, o keq, pa o. plot. Ta angsha zemër. E me kë e ka që me mua në? E biça do të ngjush atë fatur citi plotësosh galerin, atë galerën e madhe që është 6000. O, Veç me çatë ma mosh Me galeri. shoj, kë e ka o, që ti mi? o, këzak, mos falje. O, Çka ka orgesti? Me mua në këtë jo vlla që u futa tani apo me Po tjetër? jo, marr shok, ja, shtije ja, ka me kam, tu, me me interezi. kam ti ke firë. Mama, mu Po, Peqinc. marr me ty më bish. Po ne të dinim si të fortë ju vlla, si të ngeci arma dijen ty natë në telendise. Pa. E, o, këzak, ka firën. Kush? Ky orgesi, ka firën. Qa firmë? Lavazhi, në Holland. Po, vlla. Pas Firmë me lavazh, makina, do, ej, po se ka firmë bolesh. o Kozak, hajde në Holland Rotterdam, o vlla. Do mbesh ashtu do t'jap 5000 euro. O, këzak. Ky Ku të nisëm? orgesti ka firën. Qa firmë? Lavazh. Ka edhe masazhe, kozak. Jo, më jo, nëse shaka veç, do të hap një. Se vlla. pranoj të angsha. Po Kozak, do më ndihmosh të hap një firmë o la? Firën, O vlla, po, ti për mendimin tim, ti duhet të hapësh një firmë, agjenci dytëshirash vllai, në rob shtëpi. E, të marrim atë shokët e tu, çai ke ti ata? Ke për të bërë lek me rob shtëpi. E, çai janë ata, re? Si e ka emrin ai? Grande në Athina. Grande në Athinë, ke Klean, ke atë Babi Janis. Ti do jesh menaxheri. Ke një 7-8 dytëshira rob që i ke vetëm këtu në TikTok. Ke Giulio, O, që këzak. është në Itali, ke një tjetër, janë një 8-9 copë. Orgesti ka pasaport greke. Po vllai, hapi agjencinë e dytëshirave do bësh namin me lekë. Ti do jesh menaxheri se ti gjen ata shejtan. Po Pablo, unë nuk merrem me këtë punë, unë thjesht po ta jap Ej. ty si punë. Po jo, jo, po ti bën live me ata, apo jo? Unë bëj live se njerëz Zotit janë, e ka O, krijuar këzak, Zoti. ka firën kjo. E mora vesh. Jo, do me. Po peqin, si goca ka çu live, po e fusim. Puta. Futo shok. Aha. Jo, deni ku. Na e prishe muhabetin tani o Kozak. T'ja bëjmë këti, orgesit që ka firën. Jo, ky qive të shima, valla. S'merret me femra. Na e prishe muhabetin o Kozak, po na fute femër. Erdhi dhe baba i legjendë. Jo, jo, unë do dalë o vlla, s'merrem me njerëz. Bërë e zatë si ftyrë. Çfarë aplikacioni ka? Ka ato, kozak, që bëjmë një koment. Baba, ore. Bëj ftyrë të madhe këtë vllai. Kë vlla, po ta hapi kamën. O vlla, Se ka mo më duket, sensitet. o vlla, un po ndjej era mut, më duket se na njëri është shirë në byth tu, vlla. O, kjo orgesti, o, baba. Nuk e di të më vdes si ndër, ja, ta marri me radhë, ja shifsha. Ej, i Unë vetmi ndjej që era nuk jam mut, vlla, shit. është Ej, shirë na njëri në byth. Jo, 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 gjoni çik ju, i vetmi që shihet në byth jam unë, o la, se s'ka piseme me ta rrit aty janë tek mua. Kush është Po, që shirë? për atë- Ti, Po që për atë muhabet e kupton. jo, ore, jo për atë muhabet, unë them, unë, kush del, Jo, jo, se përgjigj njëri që tha orgesi. jo, jo, jo për ty, o, jo për ty, o, Jo, vlla, për ishte ty, muhabet ma në shok, lidhje kena me ty në më bishe. Jo, ore, ishte në përgjegjësi, o, vlla, mos e merr ti përsipër të muhabet, o, vlla. Ta është Jo, një jo, loqe për neve. Pa, se dëgjova Jo, emrin ore, tim. vlla. Je vlla ata Po udhëm. do një loqe. O vlla, nuk dua njeriu që të marri loqe përsipër për mua. vlla. O çuna, mos rini të Loqja përmendni një në është, o aver, ku jeti intrigant, o kozak, o kokre, o kokre bylshirit, kozak O të kokre më vdes si legenit, të o e, kokre kurvës. se e, fole keq Dili që pari të më vdes si Duhet të edhe lek, dil jashtë nga lokali, ik. Ja, ma pse hoq? Çave kari. Dil se na çave kokën e kari. Orgest, Duhet edhe gjitha do lek shpa. Po timi, po qa bona, o vlla? Mirën Düsseldorf, thej. Pse u shiko bë? Ka marrë vesh, o vlla, se i ke hyrë Po rrugës babai na keqe. gacmon mua, është fiksuar me mua, s'di çfarë drejtë. A, e futa. Nuk bëhet vlla me kënaqësi të Si madhe. theu timi se Po e zgjodh. mirë, o dental, mos e Ka rrit marrë karin. vesh, se i ke hyrë rrugës keqe, o vllai. Baba, po le, po mos më gacmo mua, po futu Futu, me mua. futu. Fute sa. O kozak, mos të dy qirë lëshe, të kam dha, e. O vlla, po më le mua. Ja o shif vlla, vetëm sharop mua. jam në kërkim, kam katër, o rgës më na kokën e kari që shesh, o vlla. E, Ja o një baba, sekundë, o, kozak, ja shif sharop, o, do Jo, ti do të vlla, vras vlla, me vlla, flutur, vlla, vlla. ka fal nuk i qesh. Do të o, vras o, ajo jam shtëpia tuti tjetër kuanti, që ke ja. marr, nuk je në Allias. Do të pse me pse më nxjerr ora? O vlla, nuk Qa kam do gjë me thash? ty më vllai. Po baba, po me mua qa ke ti? o? O kozak. Monako do, kle kali ti qa ka me ty asgjë. Po, Them një sekond rat. O kozak, pse më Baba, nxjerr? po stërmova gjë, O vlla, vlla, gjove si thua çfarë këtu ti ti? po lëre mua, gjove këtë. Fut Semi, no kozak. Qa Po, thu? baba. Kush se se mi Dubai mreti na. Po. Ku është mreti më? Ua vek, mos qesh, Po mos s'mund qesh shkotët, të kam ka vlla, ja qif sharop, se do therna Po, baba. njeri vlla. Më plasi kari mua kush janë këta vlla. As më ruhet kari fare. O kozak, mos bëj intriga vlla. Po jo më vlla çan. Ja shif sharop ti preva mustaqe me thik vlla. Tosha dhe cipën, O, vlla, edhe do më lët cipën e mua. mishit. Kozak, mu e, Kupton, pse më nxora? kupton ti. Për qa më nxora? Do të nxjerr prap. Prap e kam. Ja shif sharop të ma... Kari, për ço baba? Po e, o timi të kam vlla, për shpirt të plakës, po nuk të erdha në Tiranë tani, po më nxore vlla, bae më. Ja shif sharop. Po Bae baba, më, me ke bëj, o. kishe ti s'ndruhet kari kush janë këto. Po tim, se ka me namë, si qive mo Ah, okay, sorry. Që thua dhe se kena shok babajnë, si qit mo A pra okay, bu, ndoshta se ku di unë se di thot se këtu Jo, jemi re, ne jo, re, kam me këtë, po bëj intrigën me këtë, unë, o, Timo, të kam vlla, o, Ah, po, okay, po, sorry, bëj intriga sorry, ti tani, sorry. jo se kam me ne, koke kari, qa janë këto muhabete kari në pjesë, Me ne nona ç'ne unë me ju, qa janë këto Sa muhabete, kam i farë respekti, re. o, kosak, mos Ah, qesho, me unë o, mustaqemi, mos qesh në ato intriga, se je intrigant vetë, vlla. Dhe asi shara E në kupton, jo, nuk as më ruhet kari fare, e diti, Asi se shara jo, në jo, gojë, ka pi. Nuk ka pith motre. Të tani më i bukri. Ha, ha, lëre ti do ashtë na një. I shihet motra më të miri. Jo me do ashtë na një tje. Mos bëj E, bak o, e gji. mua, po qa Po na ke? ako këne kari, qa ke me Dil mua? jashtë. Qa ke Dil me jashtë mua? nga lokali. Ke se dy je ditë me ky. mua, qa karin ke? Dil jashtë nga lokali se je tap. Nuk pranojnë pianeta në lokal, vash, restorant. Pa në buk E ke njerëzit, keq o, vlla. muhabetin tani, kozak, për zotin. Ja, kë është. I ka ikur truri. O baba, po rri Po mirë kosa, i je, shqiptar. gjo një se, dal një O sekond. vlla, një sekond, po ore, po Dal të një do, vetëm. o, më ma kokën e kari të më nxjerrësh më në Dil jashtë, fjalë banale. E di se i ka ikur truri. Nxjerr edhe këtë orkestër. E ka filja tjetër, Unë këtë. të nxjerr orkestër. Dhe që ka mirë se sa herë nxjerr ke vetë. O kosa, do të shirë. E, do të Po shirë. më mu. Po shoh, Jo, po e, kam po- punë me ty më vlla. Këtë koj falje. nuk Ai i e nxjerr vlla, më. jo, e. O, Më le mu, më le mu e shoh. Gjeni, o Më le baba. mu. Nuk kam gjë me ty. ja i shif Natë sharop madhon. të hap live i tani me 3000 veta. Na të madhoj, va, vazhdo tani. O vlla, më ruaj kokën e karit mua që s'më zmadhon mua, qa më zmadhon mua vlla. Ço ma atje te Do t'kesh aty, figurina vlla, t'kesh ku isha. vëmendje. Ço ma atje te albumi i 98-ës. Vlla, të keqem O, vlla jo ty. Duhet të kesh vëmendje. Si si të gjuan orkestrit, marrim me të mirë. Orgës, si do mirë të keqem vlla. Mos bëj gabim. Jo, unë nuk bëra gabim, o vlla, unë s'fola fare. Të keqem vlla. Kozak, e, më kanë nxjerr dy herë Kozak, O, e vlla, shif sharop. Do më vesh rehat Po mua vdes shoh, inter, o. Më ka ngel qefi vlla. Do unë të kam vllajin tim, po çfarë? Jo, vlla, me loshe në byth nuk ka vlla. E, o. Jo, më po çfarë ndresin. Kaloj. Jo vlla, vlla. Ishte thjesht amareti o vllai. Unë harruam shkokën e karit o goza. Baba, do vetë shik të marrësh një verë në frigorifer. Dhe kam vlla. Ere një verë të bërda. Në shiona verë. Pi uzo vlla, gangot pin uzo. Gangot marri kari në byth. O goza, po na ruaj kokën e karit me këto muhabete. O, o. Erdhi një gango tani, mos fol shumë. se- Na plasi koke kari, kush erdhi tani? Erdhi një gango, më ruhet koke karit mua, erdhi një... Më plasi kari, kush erdhi, o kozak? E do trosh vlla, më plasi koke kari, kush e... As më ruhet kari fare, vlla. Kush erdhi, as më ruhet kari fare. Mos bëti Qa zoti plasi policia. kari, qa më Zoti bën mua policia. kot provokime. Erdhi Zoti ky, erdhi, i kam... Qa? Jo, taku freno Jo, jepi baba, mos O ngec. kumarak, po se ti gjeneroj fare si Freno, burrë Baba, kumarak. Ullin. Qa, i degjë, i kam shirë motrën Alin. unë e pith kozak. E do kështu ti, e do kështu ti kozak. Po, po, Si reagon Arteri tani në WhatsApp, po si futa kari në gojë. Jo, jo, vlla, allin. Nxirre çik kozak. Hajde, hajde kozak. O kumarak. Hajde, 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 hajde se je provokues ti kozak. Ti ta shtrëngon bythën, o kumarak. Hajde, babi. Ta shtrëngon bythën ai se bythën e kumarakut nuk shtrëngon dot njeri, o boci. Ty ta shtrëngon bythën. Ta shtrëngon bythën ty. Kumarak, me fol drejt. Ta mbylli gojën, ja ku e ke ti. Kozak, do ti Foli pak o ti, më të vdekshin Ta mbylli gojën. Ua, unë s'kam qenë njeri, njeri në byth. Të muhabete me byth. Njeri do, kozak. Po baba. O kozak, o kozak, Po baba. Janë muhabete për grande o vlla. O baba. Po Timo, le të foli pak Timi, por i Grandi është është tash. O baba. Në live. Live o Tim, o ti Armando, një minutë. Po nuk po e dëgjoj Pejshinsin. Shikoj Averi nuk po e dëgjoj. Ka një intrig këtu vlla. Ka një intrig këtu me juve vlla. O baba, mos e nxjerr alkoolin se do na mbyllësh live-in, kam vlla. O baba. Mo më nxjerr të madh mua ti vlla, se mund të nxjerr dhe karin unë tani vlla. Okej. Bllokoj kamerën. Okej. Po baba. Veti vlla. Boni çik follow. Ai të ngjuma. Me inteligencën që ke vlla, ça menimi ke për Armando? Ekran të madh mua këtu ti me që do ti me që ke qef të tash me njerëzit. Nxjerrën çik nga këtu mua këtë ekran të madh. Nxjerra këtë se ka vesh mbas. Vllatë çik. Jo, jo, s'bëj ato gabime. S'bëj ato gabime. Hape kam. S'bëj ato gabime. Armando. Një sekond, një sekond ire. Duke se ka vesh këtë. Vetëm ti merret Hape shtëpi, vetëm se nuk ka nuk ka ije serioziteti për zotin. Do thuash zoti Armando. Më duket se ka zoti Armando, okej. Tani dëgjoj një sekond. Armando, një minutë. Follow Kumaraku çek gjithë. O ti Armando, vetëm Kumaraku, lës dërin ti. Jemi Ora dëgjoj një. Ora një sekond. Bllokoja në zonën, o regjia. Ule zëri regjia. Tani. Fillo mirë. Tani o Timo, a ja mbylli gojën ky ky baba i këtij Armando, thuaj të vërtetën. Direkt. Ma një palë gjeta, valla, një palë gjeta për Kumaraku. Kumaraku baba i tuja njeri. S'ka karakter, thot timi ditit për ty. Punon për mua Kumaraku, vlla, ka dy vjet e gjysmë. Po rob të bu, ky o tamam e vesh me çutë skerti faria, va e vetë kjo i kanë ngelur. Po, po, po. Se ti e për të veshur balerinë dhe çon tek Po shqiponja. qa balerina rreth kari po i kanë. Pa ty ta fusin kari në nonën aty. Ty të kalojnë Nxjerr nonën, dëgjoja dhe jetën, është shok me Po ato një vdes llapë. si inter vlla, nuk Se më ti e nuk nxjerr nonën do të të njeri diqe. Kumarakun ja Shifsha burrin tata, rreth kari. Me Po, dakord. Jo, mirë ka jam e timi. ty, o, Shtëpia jam e nesër ty, kisha o, qenë në Shqipëri. Jemi në luftë. Bollere, legend TikToku. Shif kurva. Pushore, legend TikToku. Pushore, barbon. Una? Pushore, pushore. Una me qenë unë legend ti e pederas, or kurv. Po pederas atë fusi her karin mbyllu. Le o Po ti qa tim, o ti kari, Kumarak, tjerë le. do s'qirë mu, Piçke, të e, i bari piçke. kars Po mu. gozak, po mba pa e sheh këtu, o, vlla. Po piçke O vlla, o ti kozak. Kumarak, le këtë mua besë, nuk të shajti timi, pse e ofendon o bish? Po asu se shava. Po jo nuk të shajti as nga familja, as nuk të ofendon, as të asgjë. Jo, s'prekun familje, se më vdek nuk më- nona. Nuk pëlqen karakteri jot, tha. Jo, Rri se të bë dëm ti. Pëlqen, o vlla, o fiks, o bu. O vllai, timi ta tha pa keq. Jo, nga Europë duke shajën, jo. Nga Europë Nuk- s'ka shans. nuk- Po sha ti o E, Kumarak, Kumarak, angjo, se timi s'ka je si tromu me stakuar, diamanta të kam, qa vlla. bot jani, angjo. Po mirë, dëgjove po, çfarë mirë, tha. po, Mirë, po, timi- je mafioz i madh, Timi të këtë moment, vlla, jepi... Nuk ka karakter tha për ty. Një euro, O na baba, vrap të dy o vetë. baba, Vlla, pusho njerë, pusho, o ba, i minutë Armando, o baba. Nuk ka karakter tha vllai. Të vdek familja, si duket karakteri Armandos. Nigma. Parshallah unë kallzo drejt. A jena tu fol seriozisht. rëp. Kush unë ta them? Po ti thue o peqin. Thue peqins. Drejt. O, Qa karakteri ka Armando? fole ti Olso, pashallah unë. Nuk e njoh. Me radhë gjithë o vllai. Flasi me çunën që kena O bë vlla, të burg, flasin vlla. këta, o vlla, të Karakteri flasi këtij, vlla. Averi. Peqinsi i pari, Ke o vllai, Averin peqinsi i aty në pari. live, që nuk po I minutë, Armando, mos fol, mos fol, rëp. Ke peshisi, Ata japun i pari, o Bëjnë çuna. kot roli Jo, që të jo, dy vlla. E kupton, flisi njeriu të dy. Mu o, më vlla. duket tip kari o çuna, për zotin, Kari, karakter kari. më Të duket, if për zotin. kari, të if kari i babait mu mbyll ty. ja. Mu- Kari O vlla, mu më babait duket tip kari, karakter kari. vllai. Atë flas unë jo. Po fol ti Olso. Gozak, Si pse u serioz? këndon kështu? o, vlla? Do herë. Kur rrit kështu tip seriozi ta mosh me. Po Që kur tip flet, seriozi, me si i shive nona Olso, e Jo, tu të ta bën thënë jo. presion, të bën Gjo presion. për herë. Kur rri Po pa presioni e, unë jam ata burra që ta mbaj presionin, ta mbaj gjë në fund. Je i ma, jo, je i vetëm. Po se ma Po. tu se Presionin e vdek mban shit. kumaraku, gjë në gjë në Sa Vdek vjen ta mund familja Kumarak, Kumarak. Kumarak. Vdek familja mi i Presion fishek je ta mund. nga koha këto kurse ti ta fus në byth nona Si punë motër. e timit, si punë Nga e timit, bytha si gjysh. punë e timit, Rëp. di si ka kumaraku. Ik me cigare andej, me cigare këtë të punë. Po se kujt të ta japo mendimin tim Ka është. Me dek familja me ti. E njohin timin e ti shumë mirë. Tipi fort për gojore, thot njëri. Dek shira fus me la çorapet, jo barika. Qa kozak diq. O kozak 69 Je tjerë, o, o i dashur i, i grande. Ky tip fort për gojore. O kozak, ma përshëndeti çik për xhuxhin, o kozak. O për xhuxhin, po blem. O kurrë grande, si ka unë, ka që qanë Ja iku Kumara. Po sa i ke më? Po prit të ta jap mendimin tim. Prit ta jap mendimin orsi, se orsi të tamam. Prit Allah, prit. Kumara. Le o ti, le e o çuna, pa shaka. Le mos e kacmoni. O o Rap mos e kacmoni. Kumara. O Gozak, e. O baba, merre çik dorëzim të Gozak, jo, se s'ka lëre, se mbaj unë dorëzim. O Gozak, prit ta japi orsi këtë mendimin, o Kumarak. Miru pas lere Olsi, mos e ngatro Olsi, lere. Jo, jo, Lere vetëm të lere. Prita, peqisi bën gjës. Vetë dëshimat i kështu. E dëgjova unë që u kolli dy herë peqisët, kam vëlla. Ka na një. Prit se vjen prapë. Po baba. Po ai muhabeti. Po baba. Babai, babai bën intriga, bëni kujdes. Po ti ça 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 flet pa lidhje ti Olsi? Po unë sa desha me maru, ju s'të me maru. Po ça ça deshe me maru ti ça më do të tjerë shok. Prit ta thrasim dhe jetë. Unë do të mbaroja. Seriozitetin kur i serioz po ti ja presion. Ça ka presioni atë më shok. Ja nisa live-in unë zvidhe. Unë sa e nisa, vlla, ju s'të me maru. O Gozak, mos bëj intrigat, kam vlla. Po vlla menimin fik. Ja, shif sharo vlla, ke gabuar me mua. Erë kumaraku. Po beshin, mos qesh, kam vlla. Ke gabuar. O kumarak, hajde pa. Dale një herë ti ore, mos qesh ju mos bëjmë, po si thua se është për të qeshur, ola. Po dale pak. Nxjerr orges me fytyrë, o Kozak. Ola. Po orges, hape fytyrën. O timi si do. Armando nuk tha asgjë timi, po futu pak për Olsin se të kërko Olsi. Jo, Armando, hajde me mu më rëp shpijën më të Armando. Me rëp shpijën nuk të ofendo më njeri o ti. Te dy ta thash. Ishe pijen orges, ishe pijen orges. Nuk ka njeri të ofendo njeri, shihet motra më të bukurit ba. Hape kamerën, orges, hape fytyrën. Jo vlla, po kam pijen dorë, dale kur ta mbaroj o vlla. E kupton, nxirr vëckën o vlla. Qa ku ta mbaroj, nxirr vëckën. O pa njerë ti, po ti qa do nxjerrësh ti? Kërkon Olsi. Hape kamerën. Po kari, no. Jo, duke dhjere. Po nxirre pra, ha, nxirre. E nxjerr do. Bëni kujdes me Ergesën se ka fije. Kujdes me roshe në byth o peshis të ka vlla se ka ka travi. O kozak, më një shkari, e kuptova jo. Gjyrësi i muti. Dëgjoni. More rësh, kurve e muti. Një sekondë, o çuna. Që po naj bloko mua tani më ma kokën e kari. Ore, një sekondë. Zirëm në revi, më nani kari. Ja e shif sharo, baba, O baba, po Po deshi e, ku më jam plasi unë. i kari. Lëre po baba. Nuk ka po Puta, baba, ka më nani kokën e kari dhe juve, vlla. O, pa njerë tjere. Baba, vlla. Bol mbajta, vlla. Tyre kosak po mundzore të më vdes si tër po nuk era të të vras. E, do të vras, e, do të vras me një flutur kozak. Po s'do Ja kemi shif audiencë sharo, me vlla. Kozakun. Jo, re, vlla, e kam e të gjithë unë, vlla. S'do kemi audiencë po na vra Po bëjnë Kozaku, prandaj intriga, e dalojmë. e Dëgjoj, kuptoj. o Kozak, po i ke duart e pastërta, hajde ka ma çikok në kari dhe bëma një shëtitje. Jo, tani qeshe, tani qeshe, baba, si ti qeshi mes të vjen mirë ti. O Kozak, e shikon në re, dëgjon. Po ti ishe qëllo me akullore, ai në angës kokën e kari, vlla. Të kupton, vlla. A edhe mendimin o Olsi. Dalë se po e shkruaj ne, po e shkruan mati, vlla. O, Fole vlla, Orges, fole Olsa, fole vlla, po vlla. Orgesi thot ai, vlla, Orgesi thot, losha në byth, do një minut. U menoj se peqin, si peqin, si se Olsi si ishte për menim. Vlla, Po peqin, ua, që menimi ver, ke ti, vlla. Ua, E, ver, mos ore, më foli mua, Luis. nere. Foli Kush moqi Luis, mua? a ver. Jo, ore, se po të shkruajnë ty, ore. Ti ka, Drago. Ore Kozak, hape hape Ivan kamerën, Drago. sa hap kamerën ti, Kozak. Ë? Sa hap kamerën ti, çyrik. Hape kamerën ti vlla. Si sa hap do O kamerën? Kumarak, po mos e sha tani, mos fillo me të shartu, atë keq. Jo, ore, unë po laj këmbën. tu. Kush po lan këmbët aty? Pse s'ke lar këmbët ti? E, po të gjithë e, të gjithë e shan Kozakun dhe të gjithë pas Kozakut vemi. O vlla, e respekte për çuna që i vinë këmbët terra, vlla. O grupi i ka o natë, kalofshit mirë që të gjithë. O mistereri të shifsha rob ty dhe ati që po përmend ti vlla. Po, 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 s'ka njeri. Që do lexoj dhe Kozaku vlla dhe do do ta hedhi një ditë të shifsha ata motrë mu në pith, dëgjove vlla. Të shkërdhefsha motrë mu në pith. Ty dhe ati emrit që përmendet, shifsha motrë. Te kanë atë tre me tjava i. Si gjasme do më kapi kokën e kari, të shifsha motrë mu në Të pith. shajt, o baba, të lëna. Po mirë o vlla, le ta am në Arop të Olsi. Po jo, mos shaj. Ja, më mirë të amërën në Arop. O çuna, na idhi në Arop të vlla. Është më mirë për Averin. Jo, më brezë. Na idhi në të në Arop vlla. I edhe mua. Edhe ti baba, idhi në ai tullçe vlla. Mua Averit edhe Orges, o kozak, vej erë këtë orgesën, vej E, erë. dam çik mua follow na njëri, o çuna ta rrit çik Të të kam. ka vlla që Pa, po po pra ky këtyre akoma që bëjnë tush ky njerëzit fol follow, pasa. Vlla, po jam duke pirë, o zemër. O të më boni follow, o të. Boni follow Orges. Kujt i bëje? Orges. Hape çik videon gëlbazës. Ky s'ka më. Më pëlqin zot, pas kanë vënë shinjestër. Ky duan që Futbolli jetë, çik sa gëlbazën, hoti, sa boni. Do loj njoni me ty. O, o kozak bëj çik gëlbazën. O Gjilan, të shifsha atë motrë mu në Gjilan të Rëp të shkërdhefsha të shtëpisë, o kozak, karakurvën që ke. peqin si të... O Gjilan, të shifsha Angjova, gruan kozak. mu në pith. Të shifsha atë motrë me Peqin tek si të tope, një dhe vlla. olë si dy, Po të, më e, po të jam jemi për i presion, rënzuar, valla, duhet me po çu të jemi i tim fund rënzuar gjona. në tope djath, po shifsha me topen e majt, të shifsha atë motrë mu në pith, të shkërdhefsha motrë me tek rroçk, vlla. Edhe i rënzuar, të shifsha motrë mu në pith. I ropshi muti. Baba, të rëp tam tam. Dorita. Por, hapi më këtë Unë angësh orgesën e kokën e bumë të kari. mollo. E, ta Moderator, bëjna a i keni njëri këta në që follow, shkruan vlla, gjona? ta rrisim pak llogarin. Po pra po hapi e fytyrën orges. Jo, nxirr një Po byth. jam duke pirë, o zemra, po nxora tani ashtu kanaçe Jo, gjëra. re, vetëm Po ullashën nuk ka lidhje më bro. Red Bulla. Me Ullashën gjimë e vllai mbaj. si i rom ti është. Gjë që tha, jam Duket të se pi, gjyqi. pi e tha Red Bull. Jo, re, mos di gjë, vlla, të kam vlla, për zë. Po jam. E gjove qa tha Peqinsi? Çfarë tha Peqinsi? Çfarë tha re, shejtan? Fol. Do t'i bëni një intrig badi, të vlla. U vlla, sa është ora? Gjatë. Ikë më çuna, tuti kuanti vlla. Natën, vlla, natën. Natë. Do ikësh kozak? I, vlla. Le ti Iki më vlla. Na, Po çuna, Natën. iki më. O Peqin. Ka i. Jo, që. Jo, iki më çuna. Ka i. Ti më. jam, pra. Ikim natën. O pëlqin, dhe ikim zemra. Si do vëmë? Po kem të nejtë. Pa ta fillon të shatu, bë, burdo, kështu. Po i futi bon e lomshti është. Këtë Iki, më orgesën çuna. e kishin mirë për sonde, është. Babaj ka pirë, bur babaj mërzitë. Be ikim. Orgesën, o shok. Ku është orkestri? Është tyshi me i orë me to. Po ta shohësh me vëmendje. Ka pi babaj o zemra tani e burri bi, më është nga trumën e mitu. Ikim. Bë që duhet se më i hash atëherë, myllë po deshe. Mirë do të thotë. A mbyll ba, ikim çuna natën.